أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të plota dhe me falenderimet më të sinqerta, siç i meriton madhështia e Ti të falenderohet. O Zoti ynë, Ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, Ti je më i madhi falës. O Zoti ynë, Ty të lutemi mos e dëno atë tubim që mblidhet për Ty, mos i dëno ato gjuhë që tregojnë për madhështinë Tënde, mos i dëno ato sy që lotojnë nga frika prej Teje, mos i dëno ato zemra që përmallën, të cilat lëngojnë nga përmallja dhe nga dashuria për Ty. O Zot, Ty të lutemi, o Allah, si që jemi në një shtëpi prej shtëpiave Tua, duke dëgjuar fjallën Tënde dhe duke u përgjigjur fjallës Tënde, o Zot, na falë dhe na mëshiro dhe na nderon këtë jetë dhe një jetën tjetër. Amin. Bike estë gjiru, amen ju gjiru, si wake. Irham dhaifën jahtemi bisiwake, jahtemi bihimake, ja Rabbi kad edhnebtu faghfir dhe zelleti, me jaghfiru dhembel adhime siwake. O Zot, të këti kërkoj mbrojtje, e kush më mirë se Ti strehon. Më shiroj e robin e dobet që të këti mbrojtje dhe strehim kërkon. O Zot, me dëvërtet më kati im është i madhë, prandaj fale atë. Kush është ai i cili mund ta falë mëkatin e madh përveç Teje? Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, askush tjetër përveç Ti është vetëm Zoti i vërtet, Allahu xhalla xjalaluhu. I vetëm në krijimin e Ti, i vetëm në veprat e Ti, i vetëm në emrat dhe cilësitë e Ti, i vetëm gjithashtu edhe në adhurimin e Ti. O Zot, dërgoj salavatet edhe selamet më të mirit njëri që ka parë si përfaqa e tokës Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam. Sot me lejnë Allahu Gjelle Gjelaluhu flasim diçka që ka të bëjmë një çështje shumë të rëndësishme, e cila drejt për zdrejti lidhet me zemrën dhe drejt për zdrejti lidhet edhe me dignitetin e njëriut, lidhet me personalitetin e njëriut. Bëhet fjalë për të folurit, si që është kjo mirësi ka që madhe, që thot Allahu Gjellëshanuhu allemehu lbejan, njeriu t'i mësoj të folurin, që të sqaroj, që të kërkoj, që të arrisi qëllimet e Ti në përmjet folurit. Në momentin që njeriu nuk e ka të folurin, imaginoni se çfarë mirësie të madhe që i mungon ati prej Allahu Gjellëshanuhu. Ne që kemi mirësinë të folurit prej njerëzve që janë shumica e krijesave, pra shumica e njerëzve që ka krijuar Allahu Xhelle Xhelaluhu, duhet ta falenderojmë Zotin shumë për këtë mirësi të madhe që është mirësia e të folurit, mbase ne nuk është se e kemi menduar ndonjëherë. E ati që nuk ja jep Allahu Xhelle Xhelaluhu këtë mirësi, kush mund t'ja japi përveç Ti? Pra, nëse njeriu lindë dhe nuk e ka këtë mirësi, a ka ndodhur ndonjëherë që dikush ndërhyjë dhe t'ja japi këtë mirësi? Dikush prej njerëzve shkon në spital që të bëhet operim, ishte në moshë të vjetër. Ishte në moshë të vjetër dhe shkon që të bëhet operim. Duhej që të ndërhynte patjetër në një nga organet bazë të trupit njeriut. Në momentin që i ndërhynë edhe operacioni ishte shumë i vështirë. Ishte 60 e ca, gati 70 vjeç. Operacioni ishte shumë i vështirë, elhamdulillah del me sukses.
Në momentin që zgjohet, edhe del pra, ajo narkoza, apo qa ishte ajo, dhe më thonë, ajo lënda që i ven njerëzit në gjumë, deri sa të mbaroj operacioni, normalisht, del me sukses, falënderimet i takojnë Allahu Xheleshanu dhe kalojnë momentet, dhe në momentin që i vjen fatura e shikon që shifra ishte shumë e lartë, ishte me 10 mijë euro mundet. Atëherë, kur e shef faturën, syt i lëtojnë, e doktori që ja solli ose ai përpunonjësi që ja solli faturën thot pse e duke qajt, thot subhanallahu, thot 70 vjet thot mi kalon Allahu Xheleshanu, thot të gjitha organet edhe shëndetin, thot edhe s'kam pas ndonjëherë faturë, thot. I herë që ngela në dorë njerëzve, thot, shive sa e shtrenjtë është kjo pra mirësia dhe kjo begati, nuk ja pas kam ditë vlerën. E mirësia e të folurit don falënderim të madh për Allahu Xheleshanu. Ai i cili don që t'i bëj falënderimin Allahu Xheleshanu, një nga format ose nga format kryesore të falënderimit është që këtë mirësi ta përdorim aty ku duhet me përdor, pra mos ta përdorim në harame dhe mos fitojmë edhe mos tërheqim me këtë mirësi urrejtjen ose zemrimin edhe hidrimin Allahu Xheleshanu. Duhet që goja ose gjuha të flasi vetëm për mirë, kur njeriu mos të flasi për gjërat të cilat nuk i interesojnë, gjërat të cilat nuk i hynë në xhep, gjërat të cilat nuk kanë lidhje me çështje parsore ose domosdoshme, gjërat të cilat pra nuk është se e ngrejnë në dynjan ose në ahiretin e tij. E sa shumë njerëzit merren edhe këtë mirësi të madhe të Allahu Xheleshanu e përdorin në gjërat të cilat nuk ju interesojnë edhe harxojnë minutat edhe harxojnë orët për gjërat të cilat mbase do të jenë pra trishtim për to ditën e gjykimit. Gjëja më e mirë është që njeriu gjuhën e tij ta ruaj nga tmetat e saj, ta ruaj nga ato gjëra të cilat do të jenë pra trishtim për të ditën e gjykimit. E padyshim edhe në këtë jetë nuk ka dobi ose mundet që t'i sjellin dëm pra të tilla tmeta, se njeriu nëse e përdor për hajër dhe për mirë gjuhën e tij, mundet të ketë dobi shumë të mëdha prej saj. E nëse e përdor për keq, edhe defektet e saj nuk i mënjanon edhe nuk i pastron, atëherë mundet që të ketë edhe dëmën këtë jetë, por edhe një jetën tjetër as nuk diskutohet. Gibeti, përgojimi, folja duke fut njerëzit pra në sherr, të flasësh që të fusësh njerëzit sherr, merr muhabet e knej dhe çoj nga krau tjetër dhe merri nga krau tjetër dhe sjelli knej, transformoi dhe deformoi rrugës ose nxiti që të dyja palët dhe fillon sherri dhe ngrindja. Po ka akoma edhe më tepër pra, se nuk janë vetëm këto dyja, është gënjeshtra dhe mashtrimi. Është gjithashtu debati pa dobi, që të bësh debat pa dobi me dikë në fund të muhabetit, pastaj a ishte pula prej vezës apo ishte veza prej pulës, kush ishte e para, a ka s'ka dobi, nuk pati asnjë dobi, a ishte e bardh apo ishte e zezë. Gjithashtu janë edhe ofendimet, edhe për çmimet, janë edhe gjërat me cilat ti njerëzit i sulmon edhe tenton që ti ulësh ata, edhe të ngresh vetveten tënde nëpërmjet gjuhës. Allahu Xheleshanu këtë mirësi kaq të madhe nuk e fali që njeriu ta përdori pra për tilla gjëra dhe për tilla qëllime. Të flasësh atë që është e lejuar nuk e dëmton njeriu, nuk e dëmton njeriu edhe asnjë musliman madje, sepse Allahu Xheleshanuhu ato cilat i bërit ndaluara, i ndaloj sepse ato kanë dëm, ndërsa ato gjëra cilat i bërit lejuara, pa dyshim i latë lejuara sepse ato nuk kanë dëm, as për ato që fol, ose as për personin vetë, edhe as për të tjere që e rrethojnë. Për ndryshe, më pakta që mundet njeriu pra të flasi diçka që nuk është e lejuar, ose diçka që nuk ka dobi prej saj, më pakta është humbja e kohës, në diçka që nuk t'i jep përfitim as në këtë jetë edhe as në jetën tjetër. Neve thamë në fillimin e hutbes se njeriu tek e folura e ka lidhjen drejt për zdrejti me zemrën e tij. E si që thonë dietarët e islamit, ajo që flet njeriu me gojë në momentin që e flet e ka burimin nga zemra. O la të këfu ma lej se leke bihi ilm, ti mos thuaj dhe mos fol atë cilën, atë për cilën nuk ke djenie dhe nuk ke pra die, edhe nuk ke bazë, diçka që e ke pa baza. Inë në sema,
والبصره والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. Me të vërtet, shikimi, dëgjimi, por edhe zemra, për të gjitha këto pra do të të pyesi Allahu xhelle xhelaluhu. Njeriu mendon, edhe njeriu pra mendon në zemër edhe në mendjen edhe në shpirtin e tij. E gjuha pastaj është ajo e cila e flet dhe e shpreh ato të cilën ka brenda pra në shpirtin e tij. Sa e sa bisedat pa vlera ose pa dobi bëhen në rrethet edhe në mexhliset tona në një kohë që nuk kanë lidhje as me përfitim fetar dhe as me përfitim të dobishëm pra në këtë botë. Sa e sa fjalë në mexhliset tona edhe në takimet tona neve i lejmë pa përmendur, ndërkohë që profeti alayhi salatu wassalam neve na thotë ka fjalë për të cilat njeriu t'i ndërtohet një pemë xhenet, subhanallahi o bihamdi. Ka fjalë për të cilat Allahu xhelleshanu i përgatit njeriu një thesar në xhenet, la haula wala quwata illa billah. Pra ka fjalë të cilat kanë vlerë shumë të madhe, e ndërkohë neve merremi me fjalë pa dobi, të cilat nuk sjellin hajër as në këtë jetë dhe as në jetën tjetër, dhe lem ato të cilat janë shumë të dobishme edhe shumë të nevojshme për ne. Në hadithin e Abu Hurajres tek Imam Tirmidhiu, profeti alayhi salatu wassalam thot: min husni islamin mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Prej islamit ose prej fesë së mirë të njerëzit është që njeriu të lër atë e cila nuk i intereson. Bëhesh kurioz për gjëra që nuk kanë lidhje me ty. Don që të futesh për gjëra që nuk takojnë edhe nuk janë nën përgjegjësinë tënde. E profeti alayhi salatu wassalam thot: Islami i mirë i një personi është që mos futet në ato gjëra që nuk i takojnë ose nuk kanë lidhje me të, pra edhe nuk i ka në përgjegjësinë e tij. A mendoni juve sa aq i vogël është Islami dhe aq e vogël është kjo fe e madhe e cila ta lej besimtarin që të merret me gjërat padobishme edhe ta harxhoj kohën me fjalë të cilat nuk i sjellin mirësi as në këtë jetë dhe as në jetën tjetër, ose ta lër besimtarin mos ta orientoj që mos futet në ato gjëra të cilat nuk i interesojnë pra as për këtë jetë dhe as për jetën tjetër. Tregon Enesi radiallahu anhu, zoti qofti kënaqur me të, ditën e Uhudit thot ishte një djalosh nga ne i cili u vra, ra dëshmor në Uhud, në betejën e Uhudit. Në momentin që ndahen pra të dyja ushtrit edhe gjithë se cili shkon që të marri ato trupat e atyre që kanë dhën jetën, vjen thot nëna e këti djali, nëna e këti djali, dhe duke e marë trupin e djalit saj, njerëzit shofin që ai edhe në barkun e ti kishte lidhur një ras guri, e kishte lidhur fort nga uria. Imaginoni, do më thonë njeri i varfër, njeri me uri, me gjitha të kishte shkupra që me dhonë shpirtin për Allahun Gjeleshanu. Atëheri thot nëna e ti duke u drejtu trupit të vdekur djalit saj, heni en lekel gjenne, përgëzohu o biri im me gjennet. Profeti alayhi salatu wassalam e dëgjoj këtë fjalë nga nëna e ti dhe i thot mos thuaj ashtu, thot mos thuaj ashtu, thot ku e di ti se djali yt nuk ka ndërhyrë të ato gjëra të cilat nuk i interesojnë, ose ka folur për ato gjëra të cilat pra nuk i sjellin atij dobi, ose ka ndaluar ato gjëra të cilat nuk i bëjnë dëm atij. Imagjinoni sa e holl do të jetë llogaria tek Allahu xhelleshanu, edhe sa e imët do të jetë llogaria tek Allahu xhelle xhelaluhu, sa që një vepër kaq e madhe, sa ç'është që t'ja për shpirtin për Zotin xhelleshanu, thot mundet që njeriu të ngeli peng, sepse ka hyrë në ato gjëra të cilat nuk i kanë bërë dobi ose nuk i duhen atit, nuk i interesojnë pra vetë personin. Xheneti përgatitet, thot një dietar i Islamit, për ata të cilët nuk merren në llogari, e ai i cili futet në ato gjëra të cilat nuk i interesojnë, edhe nuk janë gjëra për cilat ai merr dobin këtë jetë dhe në jetën tjetër, gjëra të cilat nuk i përkasin personit, atëherë ky person thot nuk do dali pa llogari në ditën e gjykimit, siç tregohet edhe nga historia që ne e treguam pak më parë. Tregohet
se Ebu Dherrit, profeti alayhi salatu wassalam, i ka thënë, a të tregoj diçka që nuk e lodh trupin tënd, por e rëndon peshoren e veprave të mira në ditën e gjykimit. I thot, po i dërguar i Allahut. I thot profeti alayhi salatu wassalam, as-samtu wa husnul khuluqi wa tarku ma la ya'nika. Thot heshtja, gjithashtu thot sjellja e mirë, morali i lartë, dhe gjithashtu thot kufizimi ose ndalimi nga të futurit aty ku nuk të intereson. Kjo me të vërtet do të dhuroj rehatin e trupit në këtë jetë dhe do të rëndoj peshoret e veprave të mira në ditën e gjykimit. Mujahidi tregon se ka dëgjuar Abdullah ibn Abbasin duke thënë, pesë gjëra janë më të dashura për mua se sa thesaret më të mëdha. Thot Abdullah ibn Abbasi, sahabiu i nderuar, Zoti qoftë i kënaqur me të. E para thot, mos fol për ato gjëra që nuk t'interesojnë, se është mirësi dhe të siguron ty nga përgjegjësia, pra ty të heq barrën e përgjegjësisë. Është mirësi të mos flasësh për ato gjëra që nuk t'interesojnë. Gjithashtu thot e dyta, mos fol për ato që të intereson derisa të gjesh momentin e duhur për të shprehur. E sa e sa veta thot kanë folur për ato gjëra që i interesojnë ose i takojnë që të flasi, por nuk kanë gjetur momentin e duhur. E kanë lodhur edhe mendjen e tyre, kanë lodhur edhe trupin e tyre dhe kanë pas mundim edhe për njerëzve. Ndërsa e treta thot, mos debato me dishmin dhe as me ndjelehtin. As me dishin dhe as me mendjelehtin, sepse i dishmi është ai i cili do të të mundi, ndërsa ai i cili është mendjelet është ai i cili do të të përçmojë dhe do të talli ty dhe do të vënë sprov në sy të njerëzve. E katërta, përmende vëllahun tënd vetëm se për mirë, si në momentin kur je me të, si në momentin kur je pra mbas krahëve të tij kur ai nuk është prezant, ashtu siç edhe ti don që të të përmendin njerëzit ty për mirë dhe mos të flasin keq pra nga mbrapa shpinës, dhe fal ashtu si çdo në të falin edhe ty, dhe sillu ashtu si çdo që ti të sillen njerëzit me ty. E pesta, puno si dikush që e di që do t'japi llogari dhe pritet që dali për para Allahu Gjellëshanuhu nëse don që t'gjesh mirë për para Zotit madhë. Tregohet se një person ka qenë tek Daudi alayhi salam. E profeti Allahut Daudi alayhi salam, paqja e Zotit qoftë me të, kishte një armaturë, pra kishte një mburoj të cilën e kishte pranë vetes. Në momentin që mbaron biseda dhe çohen për të ngritur pra për të ikur, Daudi alayhi salam e vesh atë armaturën dhe thot: "Ni'mat dir'u lil harb." Thot, sa armaturë e mirë thot është kjo, thot, për në betejë. Atëherë njeriu i urt i cili ishte me Daudin alayhi salam i thot: "As-samtu hikam wa qalilun fa'iluhu." I thot o Daud, thot, me të vërtetë thot, heshtja është urtësi dhe pak janë ata të cilët pra e veprojnë atë. Nëse ka diçka për cilën nuk ka dobi, nëse ka diçka për cilën nuk tërheq as vepër të mirë dhe asë në një shpërblim të ka Allahu Gjelle Gjeraluhu, imaginoni sa të kujdeshëm kanë qenë njerëzit e devoqëm që mos me shlu gjuën edhe mos me folë për ato gjëra pra të cilat nuk duhet. E përsa mund themi neve pra për ato cilat neve flasim, qëfar mund themi, ose për ato cilat diskutohen midis nesh, ndërkohë që ka midis nesh të tillë të cilët flasin gënjeshtra, të cilët flasin për çmime, të cilët bëjnë përgojime gjatë gjithë kohës, të cilët merren me tjerët edhe nuk merren me vetveten e tyre, të cilët mundet që tregojnë mëkatet edhe mburren me mëkatet e tyre, të cilët rrin edhe shoqërohen me njerëzit e këqij. E njeriu i keq do të të mësoj ty vetëm mashtrimin e do të mësoj vetëm hilen edhe të keqen. E lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu që neve të na fali dhe të na mëshirojnë dhe të na ruaj nga çdo e keqe. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala al-zalimin,
ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Profeti alayhi salatu wassalam i thot një prej shokëve të tij të ngushtë dhe të afërt i thot ruaje thot edhe mbaje fort gjuhën tënde ruaje dhe mbaje fort gjuhën tënde me kuptimin që mos fol vetëm sa atë që duhet flasësh i thot o i dërguar i Allahut a mos vall neve thot do të merremi në përgjegjësi thot do të merremi në përgjegjësi dhe do të pyetemi për ato që flasim i thot profeti alayhi salatu wassalam a mos vall do t'i hedhi në zjarr pra do t'i tërheqi zvarr për në zjarrin e xhehenemit njerëzit përveç se ajo që kanë fol gjuhët e tyre pra të korrurat e gjuhëve të tyre pra ajo që të flet gjuha duhet që njeriu të jetë shumë i kujdesshëm kur të flasi sepse mundet ti e thua një fjalë dhe nuk të bën përshtypje siç thuhet në një hadith të cilin e transmeton Bilal bin Harith thot Kam dëgjuar profetin alayhi salatu wassalam i cili ka thënë Inna rregjula la yetekellemu bi kelimetin min sakhatillahi la yulqi laha bala Me të vërtet njeriu mundet që të flasë një fjalë por ajo e zemron edhe e hidhron Allahu xhaleshanu megjithëse njeriu ti duket e lehtë dhe nuk i kushton vëmendje dhe rëndësia saj Ty duket shumë e lehtë që të përçmosh edhe t'ia thysh zemrën vllajit tat musliman. Ty duket shumë e lehtë që ta përgojosh edhe të flasësh edhe ta shash mbas shtëpinë e vllajit musliman. Ty duket shumë e lehtë që të flasësh fjalët e pista. Ty duket shumë e lehtë që të gënjesh edhe të mashtrosh. Ty duket shumë e lehtë mbas edhe justifikon pra të gjitha këto veprime mbas edhe veprime tjera më të rënda se këto. Duke fut sherr dhe duke fut përçarje, por se tek Allahu xhelleshanu ato mund të jenë shumë të rënda. E ditën që del para Allahu xhelleshanu thot profeti alayhi salatu wassalam, me këtë fjalë që ka thënë njeriu mundet që të hyjë 70 vjet në xhehenem. 70 vjet dënohet vetëm për një fjalë të cilën e ka thënë dhe nuk i ka shtuar rëndësi dhe ju ka duk shumë e kollajt dhe shumë e lehtë për ta thonë. Ndërsa në Hadith gjithashtu thot, mundet që njeriu ta thot një fjalë. Mundet ta thot një fjalë e ajo e kënaq Allahu xhelleshanuhu. E njeriu nuk i kushton rëndësi, mbase i duket diçka e thjeshtë dhe normale, nuk e kupton vlerën edhe rëndësinë e saj, po vetëm thjesht është duke fol mirë, është duke kontrolluar gjuhën e tij, është duke fol atë që duhet, jo atë që nuk duhet. E mundet thot Allahu xhelleshanuhu me këtë fjalë ta fusi 70 vjet në xhenet. Alqama që është një nga transmetuesit e këtij hadithi thot wallahi thot kem min kelamin man'anihi hadithu bilalin hadha sa e sa fjalë të cilat unë kam pas thon ose kam dash me i thon po mu ka kujtu ky hadith edhe un jam frenu nuk i kam thon ato fjalë sa e sa fjalë të cilat janë kot sa e sa fjalë të cilat janë aty ku nuk më intereson sa e sa fjalë janë aty ku i rëndohet zemra dhe aty ku rëndohen muslimanët sa e sa fjalë janë ato të cilat mundet që mu të mjapin mëkate dhe të mçojnë ke e keqa e thot të gjitha unë thot këto madje dhe ato që i ka pas me dyshim si që kuptohet nga fjala e ti ka thonë më mirë të më sa them sepse mundet për një fjalë njeriu të zhytet 70 vjet në dënimin e Allahu xhelle xhelaluhu zotin arujt Abdullah ibn Mesudi tek Imam Buhariu edhe Muslimi thot njerëzit nga njerëzit më gabimtar në ditën e gjykimit janë ata cilët, përveç gjërave tjera, kanë pas edhe një cilësi, të cilat kanë qenë ata të cilët kanë diskutuar për të kotën. Mëngjesi i tyre ishte diskutim për gjëra të kota. Dreka e tyre ishte diskutim për gjëra të kota. Darka e tyre diskutim për gjëra të kota. E mundet pra ne nuk e dim sa ka qenë sasia në cilën ato janë zhytë të kekota dhe kanë diskutu të kekota biseda pa vlerë. Por dim që Allahu Xhelleshanu kur tregoi për këto njerëz në Kur'anin famlar, si thot Abdullah ibn Mesudi thot, "Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin", dhe neve merreshim me muhabetet kota me ata të cilët merreshin. Pra rrinim me ta, argëtoheshim, bënim gallat dhe shkote gjithë dita pra me gjëra të cilat janë pa vlerë edhe pa dobi humb të kohë. E ditën që del para Allahu Xhelleshanu bëhesh pishman për të gjitha ato momente të cilat mundet që ti t'i kalosh pra
në përmendjen e Allahu Xheleshanu ose në një punë të dobishme, duke qenë i dobishëm për veten tate, për komunitetin, për vëllezrit edhe për motrat muslimane, për shpinën e Allahut ose për një dije të dobishme ose për diçka pra që ty t'jep, ose për familjen tënde, për nonën edhe për babën, ose për familjen tënde, pra bashortën edhe fëmijët e tjerë me radh, pra të gjitha këto të cilat janë vepra të dobishme edhe të pëlqyera tek Allahu Xheleshanu. Fela të qudu ma hum hatta je khudu fi hadithin gajri. Allahu Gjeleshanu na ka ndalu neve. Edhe thot, mosu ulni, thot, me ata, thot, dere sa ata të ndrojnë bised, pra, mosu boni edhe juve pjesë e të kotës edhe pjesë atyre gjërave cilat janë të padobishme, e jo më pra ato cilat janë pra shumë të dëmshme edhe janë gjëra cilat të ngarkojnë edhe në këtë jetë edhe në jetën tjetër. Profeti Alehi Salatu e Selam thot, kullu ummeti muafa illel mujahirun, i gjithë ummeti im do të falen, përveç atyre cilët pra janë mujahirun. Kush janë mujahirunët, kanë thënë o i dërguar i Allahut? Janë ata cilët e bëjnë të keqen, e bëjnë mëkatin, e bëjnë një vepër të urryer, e bëjnë një vepër e cila nuk është e pëlqyer tek Allahu Xheleshanu. Gjatë natës e Zoti ja mbulon, ose gjatë ditës dhe Zoti ja mbulon sepse nuk e ka parë dikush, ai thot del, thot del me një herë pra në të gëdhirë, edhe shkon edhe i tregon njerëzve dhe i mburret për veprën e keqe që ka bo, për veprën e shëmtut që ka bo, edhe lavdrohet midis njerëzve. Këto nuk ka për t'i falë Allahu Xheleshanuhu, thot profeti alaihi salatu wassalam. Omeri radiallahu anhu thot, Zoti qoftë i kënaqur me të, mos u merr me atë që s'të intereson. Gjithashtu thot, devijoj thot armikut, mos u përball me të nëse është e mundur pra që mos përballesh me armikun. Gjithashtu thot, ki kujdes prej shokut që nuk është besnik. Ki kujdes prej shokut që nuk e ke besnik. E nuk ka besnik, thot, nëse dikush nuk i friksohet Allahu Xheleshanuhu. Mos u shoqëro me njeriu në prishur, sepse i prishuri do të mësoj ty vetëm të keqen. E ti thot, gjithashtu mos i trego sekretet e tua ati njeriu, ose ati që nuk e ke besnik, ose ati që është i prishur. Dhe mos u konsulto me atë që nuk e njeh mirë Allahun Xhelle Xhelaluhu. E lutë Zotin që të na fali edhe të na mëshiroj. O Allah, ty të lutemi, na fal neve, fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. O Zot, na mëshirone, mëshiroj prindit tan, mëshiroj të gjithë besimtarët edhe besimtarët. O Allah, ty të lutemi, na shih me syrin e mëshirës. O Allah, ty të lutemi që të na trajtosh me mëshirën tënde ditën që do dalim përpara teje, dhe jo me drejtsinë tënde, se nëse do të na trajtosh me drejtësi dhe me llogari, atëherë e keqja jonë ka shumë mundësi që të jetë më e madhe se sa e mira jonë. O Zot, ty të lutemi, na largon neve nga e keqja, na largon neve, na ruaj nga të këqijat dhe nga cytjet e shejtanit dhe nga cytjet e nefsit ton, të cilat neve çdo ditë na nxisin për të vepruar keq ose për të bërë pjesë të keqes. O Zot, na trego të vërtetën, të vërtetë, dhe na bëj pasues saj. Na trego të kotën, të kotë, dhe na mundso që neve të largohemi prej saj sa më larg. O Zot, largo midis nesh edhe midis mëkatit, siç ke larguar midis lindjes edhe perëndimit. O Zot, bëje librin tënd Kur'anin famlart, pranver, gjithashtu gjelbrim të krahoreve dhe të zemrave tona. O Zot, ty të lutemi, na largon neve nga harami. O Zot, ty të lutemi, na mjafton neve, na bëj që të mjaftohemi me halalin tënd ndaj haramit tënd. O Zot, na kënaq me atë që na ke fal, na e bëj neve këtë jetë të bukur me kana, me kënaqësin ndaj asaj që na ke fal. Dhe kur, o Zot, mos na jep tafma, dhe kur mos na jep smir, mos na jep zilin zemrat tona, na ruaj prej të gjithë këqijave. Amin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.